Kanë gjallur reagime të ashpra deklarata e kryeministrit turk në Kosovë, jo vetëm te serbët, por edhe te vetë kosovarët. I peshkvia e Kosovës ka reaguar lidhur me deklaratat e Recep Tayyip Erdogan gjatë vizitës në Prizren, madje i quajti ato ogurzeza dhe provokuese. I peshkvi i Kosovës Dot Gjergji ka thënë se duhet të harrohet e kaluara, por edhe vllazëria duhet ketë kufirin e saj. Ndërsa më i ashpër ka qenë reagimi i serbëve. Çdo kush në botë di që fjala Kosovë është serbe dhe se është territor serb. Madje edhe ata që e kanë njohur këtë thuajse shtet, thuhet në komunikatën e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Serbisë, duke reaguar për deklaratat e Erdoganit se Turqia është Kosovë dhe Kosova Turqi, si dhe atë që Kosova është vendi i tij i dytë. Ministria e Punëve të Jashtme thekson se në Republikën e Serbisë deklarata të tilla kurse si nuk mund pranohen si miqësore. Ato deklarata devijojnë nga bindjet që marrin përmes kontakteve me zyrtarët e lartë të Turqisë, thuhet në këtë komunikat dhe vlerësohet se qyteti Dushanit, Prizreni, është vendi më i pavend për deklaratat e tilla. Kryeministri i Turqisë të mërkurën qëndroi për vizitë në Kosovë, ku mori pjesë në hapjen e terminalit të ri në aeroportin ndërkombëtar Ademir Shari të Prishtinës, kurse bashkë me kryeministrat Thaçi dhe Rama vizitoi dhe Prizrenin.